Jemi kthyer drejt për së drejtë në pjesën e dytë të emisionit Sport Show. Do të flasim për ndeshjet dhe ligat që këtë javë janë transmetuar në platformën Art Motion. Me ne në studio janë dy kolegët tanë, Jona Jeti dhe Andi Shabani. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Po nisim me Jonin, përgjithin është në mbështor nga ekipit danez Beken Beers. Në mes javë në thuaj, si shkoj kjo përbalje, edhe sa rrezikon faktikisht Prishtina me këtë humbje. Ka ndeshje, ka qenë vetëm gjire a tretë, po ka qenë ndeshja mes dy skuadrave, pra Beken Beers kampionit të 16 feshtë të Danimarkës dhe Prishtinës, ndeshja e grupit e skuadrave pa humbje, përfundoj me fitore në thell në grupin E, pra përfundoj me fitore të thell të Beken Beers të vendasve 108-84, dhe është interesant që kjo është një skuadër mjaft e fort, vitin e kaluar në këtë garë ka qenë gjysmë finaliste dhe është në poshtur nga skuadra e Donarit, me të cilën Prishtina në gjirë në parë kualifikus është taku në Champions League, pra një prej ekipeve që me gjazë do tjetë shumë lartë në këtë garë për në FIBA Eurocup, edhe në atë rënditjen të cilën e postojnë FIBA Eurocup për çdo gjiro, do thotë ngritjet e ekipeve dhe ato statistikat, kjo pa... Dhe zëmëturat e shumë, po, këta këtërshtarë, në këtërshtarë. Këtërshtarë të përmendit që Tobin Kerberi, basketbolisti i skuadrës e Beken Beers, ishte fantastik me një performancë prej 26 pikve, pati edhe 6 asistime, po është futur edhe në peshën e partë të javës së tretë, pra të gjirës së tretë të FIBA Eurocup. Po bëhet fjalë për një ekip e cili ka me të vërtetë basketbollist shumë cilësor në radhët e veta, edhe nuk ishte edhe paraqitje e mirë ekipore e Prishtinës, nuk shkoi shumë okay te ata që u prit ose siç ka shënuar në ndeshjet. Po ndeshja e radhës. Ndeshja e radhës është me kampionin e Rumanisë, edhe kjo jashtë. Ku, tre ku? Takime do të zhvillohet në Lituani për shkak vizave dhe mos pranimit shtetit tonë nga Ukraina, kështu që do të luhet në një teren të themi neutral, edhe pse do të jetë Qerkaski vendas. Është interesant se këtë rrugtim Prishtina ka pasur me tri ndeshje jashtë, pra radhazi, kurse do të aprofundoj këtë garë me dy loj brenda që do t'i zhvilloj, pra do t'a ketë ndeshin me Stea Unë dhe ndeshin këtyse pra me ekipin Beken Beers. Në co fillon nëse? Në ora 18:00, pra në orën 6:00. Do të transmetohet në orën 12:00? Po, pas më në Kosova. Të mërkurën. Po, si që ka qenë edhe këmë ndesha cilë në pojshujnë pami, pra Beken Beers Prishtina. Në Art Motion sonte është transmetuar edhe derbi i femrave Prishtina Bashkimi. Kush mundet me na fol, Joni apo Andi? Jo, shka folune në këtë ndeshje ka triumfur skuadra e Bashkimit, pra kampioni. A ka qenë befasi? Nuk mund me quajtë befasi, pasi Bashkimi është kampion aktual edhe kanë qenë këto dy skuadra që në ndeshur edhe në finale vitin e kaluar, ku Prizrenasit arritën pas një kohë të gjatë që të shpallën kampion e kësaj radhe triumfuan edhe në Prishtinë. Ka qenë një ndeshje shumë interesante, rezultati përfundimtar ka qenë 84-72 për Bashkimin, që mbetet tashmë skuadra e vetme pa humbje në këtë vit, pra në kampionatin Superligën e Kosovës sa i përket femrave. Ka qenë një ndeshje me shumë kthesa, fillimisht Bashkimi ka dominu çerekun e parë duke e fitu me rezultat 28-12, më pastaj në pushim të dy skuadrat kanë shku me rezultat të barabart 42-42, e dalimi është po në atë çerekun e tretë, ku Prizrena se triumfuan me 12 pik dhe mbrojtën mjaft mirë këtë rezultat në çerekun e katërt, i cili u mbyll pra 18-18, dhe tashmë siç e cega në fillim, Bashkimi është skuadra e vetme pa humbje pas 6 gjirove. Në anën tjetër, Prishtina ka psu humbjen e dytë pas disfatës që e psoj nga Penza, pra dhe Bashkimi po tregohet që edhe këtë vit është një skuadër shumë serioze, ka e në disa basketboliste të huaja Amerikane në përbërje dhe sot e bënën dalimin. Stewart ka qenë basketbolistja që ka shënuar mëse shumë të pik 27, kurse për vendasit, për Prishtinën, pra ishte Irma Konjusha, basketbollistja e zakonshme të Prishtina që gjithmonë është aty, që i shënoi 25 pik. Ka qenë ndeshje me të vërtetë shumë interesante, dramatike, që është transmetuar në platformën Art Motion. Përveç saj e kemi po edhe përballjen. Kanë qenë edhe në finale të Superkupës së Kosovës, dy ekipet. Po, të dy ekipet, tu Prishtina fitoi atë kupën. E tash ndryshe. Po, kampioni, në fakt, kampioni
aktuale dhe fituesi i kupës u përballën në këtë xhiro, edhe u revanshu në këndeshë skuadra Bashkimit, që edhe në atakim ndoshta është favorizuar për shkak dy amerikanëve të cilat i ka në ekip, po kësaj radhe mendoj që tregoi edhe atë përvojën edhe vitit kaluar që ka pas prej ecurisë prej pjesës dytë sezonit që ka radhit 18 fitore radhës. Okej, okay, patëm nëse zgabaj ka komentu dhe përballjen tjetër në mes të Rovisit dhe Blipjalit. Ka qenë një ndeshje që është zhvilluar të premten, faktikisht këtë javë janë zhvilluar vetëm 3 ndeshje në Superligën e Kosovës të meshkujt, pasi Prishtinës i është lënë kohë që të përgatitet sa më mirë për ndeshjen me Shqipërskin. Shtente Manuel. Ndeshja java ka nisë të premten, pra Rovisi tashmë e ka marrë. E ka marrë leadershipin Rovesi përkohësisht, ka 6 fitore dhe një humbje në poshtë i Lipjanit, atë me rezultat të thellë 88-66 ka përfunduar ajo ndeshje dhe kësaj Lipjani ka psuar edhe humbjen e 6 dhe tashmë mbetet në fundin të tabelës me 8 pikë. Rovesi pra këtë ndeshje dominoi përgjithësi me lojtar vendor, ka qenë Çollaku, Arjan Çollaku që ka shënuar më së shumti pikë, 23, ishte pastaj edhe amerikani Minis me 21 pikë dhe 9 kërcime dhe pas 7 javë pra për momentin Rovesi që po tregohet një skuadër shumë serioze dhe padyshim është një prej kandidatëve kryesor të jetë në atë zonën finale të play-offit, mban leadershipin me 13 pikë në anën tjetër Lipjani edhe pse ka ndryshuar trajnerin. Tashmë në ka bërë një përforcim diçka së fundi e po, ka marrë një basketbollist ka qenë Greku që në dy ndeshjet edhe ndaj skuadrës Golden Eagle Ylli edhe nga ndaj të premtën pra nga Rovesi un poshtë edhe po duket se nuk ka qenë problemi ndoshta te treneri te kjo skuadër sepse ka disa lojtar të huaj në përbërje por që nuk po e tregojnë veten deri më tani. Ne kisha përmendur edhe një fakt interesant për kësaj ndeshje në 2 minuta. Pastaj kalojmë tek Bashkimi Trepça. Po po. 2 minutat e fundit pasi që ka qenë një përsi pak më e lartë e krijuar prej Rovesit, mundësi kanë pasur të luajnë disa basketbollistë të rinë në të dyja taborët edhe kanë qenë 100% vendor, disa prej tyre që ndoshta shumë pak shijojnë minuta në Super League, patën mundësinë prej trenerit grek Cioranis dhe trenerit Loci, pra që të kenë minuta në parket që ta dëshmojnë veten edhe këta basketbollistë të ri ka pasur, pra basketbollistë të moshave të reja dhe basketbollistë pra okay. Që nuk kanë fort mundësi me luajtë shpesh në Super League. Si e pat rasti. Bashkimi Trepça. Ndeshja tjetër. Ishte një takim interesant, Trepça që sezonin e nisi mjaft keq me 5 humbje radhazi, ka 2 fitore në 2 xhirot e fundit, edhe ato e mposhti Bashkimin, kampionin aktual që tashmë edhe është konfirmuar edhe lajmi që kryetari i cili ka marrë drejtimin e kësaj skuadre pas largimit të kryesisë së kaluar ka dhënë ndërheqje për arsye të shumta dhe po vrejt që ka probleme organizative të cilat po ndikojnë edhe në rezultatet e kësaj skuadre, ndërkohë Trepça me 2 basketbollistë të huaj me këtë amerikanin Doris dhe me Miner është një skuadre e cila ka rritur që ta ndryshoj mentalitetin e saj, ka rritur që në një ndeshje derbi e kemi cek ndoshta sa herë jemi këtu në studio që këtë ndeshje përveç se kur do të takohet kundërshtari me Prishtinën deri në këtë fazë për shkak potencialit që ka Prishtina do të jenë interesante dhe ky takim është mbyllë me 2-3 pikë 4 pikë do të thotë fitoria e Trepçës. Më vjen mirë që Trepça ka stabilizuar pak radhët e saj sepse jemi mësuar gjithmonë me qenë skuadër konkurrente dhe është ekipi i vetëm me Prishtinën dhe Pejën, po pas lufte po flasim që ka rritur të shpallë kampion, mos harrojmë edhe Mavi Teksin para disa viteve, po është skuadër që tradicionalisht sidomos në palestrën e saj kanë krijuar atmosferë të mirë dhe kanë pasur gjithmonë ekip konkurrent. Okay. Nuk mund ta quaj si befasi nëse më i me cekë këtë gjë sepse në këto ndeshje nuk ka shumë ndonjë skuadër përparësi përveç prapë këtyre po mund ta cekin siç e tham Rovesi dhe deri diku Ylli që ka një cilëtet paktën në emra ose në potencial basketbollistëve kanë më shumë potencial se skuadra tjera. Okej.
Andi dje është villua ndeshja Prishtina Re, Ponte Prizreni, në tregova pak po, për këtë. Po, ka qenë ndeshje e grupë moshës U18, pra që është transmitua në artë moshën, ka qenë ndeshje shumë interesante, ka triumfuar skuadra Prizrena se 72-66, ka qenë ndeshje e vlefshme për javën e 4, pra, sigurisht kjo është një tjetër risi që sillet këtë vit, pasi edhe grupë mosha do të qenë në hapsirë në ato transmitimet e shumëta, që ndeshje shumë interesante, e vendosur vetëm për 6 pikë, dhe tashmë skuadra e Ponte Prizrenit ka 2 fitore dhe 2 humbje, në anën tjetër Prishtina e Re ka pësuar edhe një humbje, pra nuk ka shijuar asnjëherë fitore, në faktikisht në këtë fillim të stinorit 0-4 është kjo skuadrë, dhe vesmas Pontes ka qenë është edhe Ylli dhe Trepça, janë 2 skuadra tjera të pa humbje, sigurisht është këto grupë mosha duhet pasur shumë kujdes, janë të rëndësishme për basketbolin kosovar, sidomos në këtë kohë ku ndoshta lojtarët vendori po mungojnë, do të thonë lirisht në ekipet e Superligës, dhe këtu pa të më rastin të shohim edhe vërtet disa basketbolistë shumë interesant, një ndeshje e luftuar deri në fund, u vendos vetëm në çastet e fundit dhe pas kësaj jave para edhe Ponte Prizreni ja doli pas duke e mposhtur Prishtinën e Re. Okej. Okay. Përballja tjetër mes Golden Eagle Yllit dhe Boris. Kjo ndeshje ka përfunduar 109-75, ka qenë edhe një ndeshje dominuar nga Ylli, është zhvilluar në palestrën e vet, pra në 13 qershori në Suharek, 109-75, Ylli pra e Ceki Joni pak është një tjetër kandidat serios në këtë edicion në Super League, minimumi të futet në play-off, sigurisht edhe me kryetrajnerin e saj, ka qenë ndoshta bazën e këtij ekipi e kanë amerikanët, ka qenë amerikani Terrell kësaj radhe që ka shkëlqyer, ka pas 26 pikë, tashmë Golden Eagle Ylli ka shënuar edhe fitoren e 4, ka edhe 3 humbje, është për momentin në pozitën e 3 me 11 pikë, në anën tjetër Borea që kryesisht ka në ekipin e saj basketbolist vendor, po ka vetëm një amerikan, edhe ai ka qenë më i efektiv në këtë ndeshje, i ka pas 19 pikë Venture, kjo ishte edhe humbja e radhës për Borejen e 5-ta, aktualisht është e para fundit me 9 pikë skuadra Fejane. Do ditur që edhe është futur me wild card ose me ftesë speciale skuadra. Është larguar vetë. Është larguar, do thotë, ka qenë në fundit edhe do thotë është larguar, po edhe si vjet duket që konkurrencë do të jenë Boreja dhe Lipjani këto skuadra. Për të shë po, i kishim edhe disë... Rezikojnë për me ranë nga liga, po është sistemi garave që vendi para fundit do të luaj me vendin e dy të ligës e pare kështu, ashtë, po. Do të vim ma vonë të ajo kur të afruen situatat, po do të jetë interesant sepse 6 pozita ta shkëndrua dhe një sistem, nuk do të jenë 4 të parat në play-off, do të jenë 6, që t'japën mundësi të ketë edhe më shumë loj. E të rritët konkurenca. Po, të rritët edhe konkurenca, sigurisht ndoshta në play-off skuadrat do të organizohen më shumë. Okej, okay, patëm në disa ndeshje në Avalinës, nga bëjtë. Po, ka qenë... Shkort, tabile, jo, patëm bëjnë po, interesant. Ka qenë ndeshje shumë interesante, sigurisht po i shojmë pamjet e sfidës në mes të Kërkës dhe Zarës, një ndeshje shumë interesante për balja Sloveno-Kroate, kanë shënuar fitore mysafirët e Zarës për vetëm një pik 78-77 ka qenë kjo ndeshje, po ka qenë një tentim krejt në sekundat e fundit nga vendasit për të përmbysur gjithçka, por basketbollisti Çinas nuk arriti që të shënoj nga distanca, pra dhe në këtë mënyrë Zara shënon një fitore të rëndësishme, ishte e dyta për të krahas 4 humbjeve. 4 humbjeve, po. E dyta radhazi. Po, e dyta radhazi, ndeshje tjetër ka qenë... Po, sa i përket renditjes të tabelë? Sa i përket renditjes të tabelë, Crvena Zvezda mbetet pa humbje, ka 6 ndeshje, 6 fitore, po e dominon këtë ligë, më pasaj është edhe Cibona një ndeshje tjetër interesante ndaj Mornarit, 84-73 ka përfunduar kjo ndeshje, pra fitore e skuadrës kroate, e cila pas këtij triumfi është gjitur në pozitën e tretë, ka 3 fitore dhe 3 humbje dhe ka 9 pikë aktualisht në renditjen tabelore. Kjo javë do të mbyllet nesër me sfidën e fundit në mes të Budućnost Volit dhe Petrol Olimpias, që është edhe derbi javës, sigurisht nesër në ora 21 zhvillohet kjo ndeshje. Petrol Olimpia ku dihet bën pjesë edhe Erjon Kastrati, i cili ende nuk ka debutuar. Okay. Ende nuk ka debutuar në këtë sinor në Abali. Patëm edhe not më ke. Po ka pasur zhvilluar kampionati botror i Kupës së Botës në not, ka qenë Pekini destinacioni i radës. Atje janë zhvilluar gjithsej 34 ngjarje, çka është më rëndësishme që njëra nga anëtarët
femra Amina Atërton ka shënuar 2 medalje ari, ndërkaq që e rëndësishme është që të gjithë medalistët e ari deri tani kanë fituar sërish, nuk ka pas diçka tjetër të re. Mitchell Larkin, Kirill Prigoda, Katinka Ozu, pastaj Sara Sjostrom, Femke Hemsker, këtë të tjera kanë triumfuar si të arta edhe në Pekin. Çka vlen të theksohet është që Kina ka fituar 2 medalje ari në 4 herë nga 50 metra stil të përzier. Destinacioni i radhës është Tokyo, Japoni. Në Pekin nuk ka pas ndonjë rekord të ri që është shënuar. Ok, për ndryshe, do të shohim me njerë grafiken se çka do të përmbajnë në javën e ardhshme programet Art Sport në Art Motion, aty ku po transmituhen disa sporte, do ne edhe pra të hënën, dhe kemi atë që përmendi dhe andi, është përbalen mes të Budućnosti dhe Olimpijës, derbi në Art Sport 1, në ABA League, pra tjetërën do ne kemi Vllaznimi Drita në Art Sport 2, më pas do ne kemi Prishtinën me Çerkaski në Vapi për FIBA Europe Cup, për ndryshe do zhvillohet nga ora 18 në Art Sport 1, më pas në ora 24, ose pas mesnatit do transmetohet edhe në Klan Kosova repriza. Më pas do kemi në handbollin francez dhe kështu me radhë, pra që po i shohim edhe në këtë grafik. Për ndryshe këtu po i shohim edhe disa sportet ujore që i dimi duke transmetuar, po ashtu edhe të premtën do kemi Heart of the Lion në Singapur që të zhvillohet Gara One Championship, ndryshe MMA, edhe do të kemi Abu Dhabi me për ndry, jo, do të kemi në fakt të shtunën, kualifikimet janë për Formula 1 nësë ka bëjë është në Brazil, dhe të djelen Gara, kështu që disa arsye për të qëndruar ja përshojmë edhe ditën e shtunë dhe të djelë që mos t'i përmendim gjitha veç e veç. Këto janë disa nga... Urna? Prej Sabahit dhe Imramit. Po, prej Mëngjesit. Ka që pra se i përket dhe pjesës dytë, faleminderit shumë janë, kemi shumë komentime dhe shumë punë, janë në apret një javë kështu me intenzitet të lartë. Rekorda. Edhe faleminderit andi shumë, këna si si zakonisht, do të qemi sërish. Ne, një përshëndesin, do të qemi sërish e javën tjetër, pra një lëmë me këtë mesh të buksit. Mos harroni na gjeni të sportin në Klan Kosova në Facebook, faleminderit së në ndoqët. Po, ajmes do tjetë live pra dhe në Facebook, natën e mirë.